Më shumë se 2/3 e popullsisë në Shqipëri panojnë në qytet, por 40% e të gjithë atyre që kryejnë krime vijnë nga fshatrat. Historikisht, vendi është njohur për fshatra me problematikë të theksuar kriminale. Nikël, Fushëmbret, Bardhaj, Babic, Karbunar, Lazarat, Sukth, Spital, Gjavzotaj apo Salari. Të fortët e fshatrave sonte ora 22:30 minuta në emisionin Natën e Mirë dhe Paçfat në Vision Plus.